Rall ndodh që në fshatin Gjelbrisht të mblidhe njerës si këtë të djel. Aty ka mërgjimtar banor të dikurshëm të Dushjakës, Gjelbrishtës e Murizajës që u largua nga këtë fshatra në vendet të tjera të Kosovës. Ata u bën bashk edhe me njerëzit që jetojnë aty vetëm me një qëllim. Qëllimi i organizimit është njohja dhe rinjohja e kësaj popullate, kanë emigruar shumë, pak familje që janë këtu, me ndjenjë dhe gëzimin, po edhe më njohë dhe më rinjohë. Ky organizimi i Unionit Kulturor Artistik për banorët e tri fshatrave më së shumti i bëri të lumtur mërgjimtarët. Vendlindja mungon gjithëherë për bashkat vetor, por kjo ky bashkim sikur i sotëm, ky është diçka final që s'kam fjalë ta përshkruaj gëzimin dhe disponimin që e një. Këtu marr frymë lirshëm. Manifestimi i kësaj dite kishte lojra, këngë e valle për argëtimin e mysafirëve. E ata që banojnë në këtë vend po thonë se organizimet e tilla japin edhe më shumë jeshi këtyre fshatrave. E vërtetë që kam mbetë me pak njerëz, po kemi kohë mbyt, kohë që do të shtuhemi, se për ditë ndërtuan shtëpia të reja. Kur vinë të flosë, jemi të kënaqur na ju e krejt, se na organizojnë diçka që të bëjmë. E ky organizim u bë me të holla të qytetarëve dhe mërgjimtarëve, por kontribut kishin dhënë edhe FSK-ja. E për siguri kishin ardhur edhe policia e ndihma e shpejt. Për ata që ndihmuan këtë aktivitet, u shpërndarën edhe mirënjohje, si dhe u vendosën kurora lulesh tek varrezat e dy dëshmoreve, Azem Babiqi si dhe Salim Matoshi.